Kryedemokrati Sali Berisha ka paralajmëruar se protesta kombëtare së shtunës do të jetë një provë e madhe për opozitën dhe një moment kur qytetarët shqiptar do t'i bëjnë gjyqin kryeministrit Edi Rama. Qytetarët do t'i japin leksion qeverisë, leksion fort, dhe të rri në zyrë ta provojë. Ka që them, rri aty, moret i ke blinduar, dyrt i ke plumosur, rri, shko futur rri në e burr. Populli opozitari bën gjyqin kryehajdutit të këtij kombi. Berisha ritheksoi akuzat për grush shteti dhe korrupsion duke shënjostruar gjykatën kushtetuese. Tre institucionet bëhen mur korrupsioni. 4, edhe gjykata me ta. Institucionet më të larta të shtetit, të turpit, të kleptokracisë, të narkoshtetit, në të gjithë terminologjinë botërore. Ndërsa kryeministri ka argumentuar mungesën në Davos, Berisha mohoi çdo lidhje me pritjen e Ivanka Trump në Shqipëri. Ku Edi Rama band u ndalua në dhomë, në atë sallë historike nuk mund t'ishte. Nuk mund t'ishte. E tregoja, e tha sinqerisht, 2-3 prej këtyre tha nuk mund t'jenë. Nuk i honep s'dot. Dhe nga këta 2-3, njëri është Rama, tjetrin e gjejmë më vonë. Ai po ashtu la të kuptohet se nuk do të ketë bashkëpunim me mazhorancën për 2 reformat kryesore, zgjedhore dhe territoriale, duke paralajmëruar krijimin e 2 komisioneve paralele opozitare që do të hiqen nga Oer Bylikbashi dhe Luciano Bocci. Ne krijojmë komisionet e reformës territoriale me forcat opozitare dhe reformës zgjedhore me forcat opozitare. Me media, me të gjitha, ne paraqesim para shqiptarëve reformën tonë territoriale. Ky qëndrim vjen ndërsa mazhoranca ka paralajmëruar ndryshime në formulën e paritetit për të hequr mundësinë opozitare për të bllokuar reformat përmes bojkotit.